Një grua u bë sot për të dytën herë shënjestër e atentateve me tritol. 50 vjeçaria, pronare një butiku, gjeti në derën e dyqanit të saj eksploziv që më pas u çaktivizua nga ana e policisë. Në fillim të muajit maj, një sasi eksplozivi shkatroi automjetin e saj të parkuar pranë prokurorisë së përgjithshme. Policia ka marrë në pyetje gruan e cila jeton e vetme pas një divorci. Bruna Aliaj, pronarja e dyqanit të rrobave pranë tregut elektrik në Tiranë, e gjeti sasinë e eksplozivit në hyrje të biznesit rreth orës 9:30 minuta të mëngjesit të së mërkurës. Ajo lajmëroi menjëherë policinë, ndërsa në vendngjarje bëritën edhe forcat gjeniere. Kallopi i tritorit me fitil përcjellës ishte vendosur në derën e dyqanit, por fatmirësisht nuk ishte ndezur për të realizuar shpërthimin. Hetuesit dyshojnë se qëllimi i autorit ka qenë vetëm kërcënimi i pronares së butikut, për të cilën është rasti i dytë që sulmohet me tritol në harkun kohor të 6 muajve. Më 1 maj të këtij viti në automjetin e saj tip Smart që ishte parkuar pranë prokurorisë së përgjithshme, shpërtheu një sasi tritoli për 100 gramësh. Gruaja rreth të 50-ve e kishte parkuar makinën e saj si çdo herë poshtë pallatit ku jetonte e vetme, pasi prej kohësh ishte e divorcuar. E pyetur në polici në atë kohë, Alia i rrefeu se nuk ka konflikte me njeri, përveç atyre që kishte pasur kohë më parë me bashkëshortin, gjë që e çoi edhe drejt divorcit. Prokurori antimafjas në Napoli dhe prokurori publik i Suedis po mbledhin të dhëna në Shqipëri për luftën kundër hashashit. Antarët e task forcës së ngritur për luftën ndaj drogës janë duke raportuar para prokurorëve të huaj për luftën ndaj hashashit dhe goditjen e krimit të organizuar. Prej 2 ditësh deri në fundjavë, antarët e task forcës kundër kanabisit të ngritur muaj më parë me një vendim të Këshillit të Ministrave, por raportojnë para ekspertëve të Bashkimit Evropian për masat e marra dhe luftën kundër drogës në vend. Është kjo arsyeja pse shefi i prokurorisë publike në Suedi Mats Salstrom dhe prokurori antimafjas së Napolit Mikel Fini kaluan pragun e prokurorisë së krimeve të rënda në Tiranë. Ndërkohë që nuk kanë munguar zyrtarët antidrogës në policinë e shtetit, prokurori i krimeve të rënda Nejt Nakuçi që ka në hetim edhe dosje të bujshme si ajo e të kërkuarit Klement Balili, kreu i krimeve të rënda Besim Hajdaramata si dhe drejtori i hetimit në prokurorinë e përgjithshme Adnan Xholi, gjithashtu përfaqësuesi i task forcës qendrore. Siç kanë raportuar përfaqësuesit e prokurorisë për 6 muajt e parë të 2017-s, janë regjistruar 694 procedime penale në fushën e drogës, ku kryeson vepra e prodhimit dhe shitjes së narkotikëve. Ne kemi mbështetur policinë, ka deklaruar gjatë takimit Adnan Xholi, në kërkesat e saj për përdorimin e metodave speciale të hetimit të këtyre rasteve, ndërsa ka një bashkëpunim të fortë edhe me shërbimet e inteligjencës për identifikimin e personave ndaj të cilëve dyshohet se janë implikuar dhe vijojnë këtë aktivitet të palishëm. Drejtues të lartë të Interpolit janë mbledhur në Tiranë një trajnim për luftën kundër krimit dhe bashkëpunimin mes policive të ndryshme. Drejtori i përgjithshëm i policisë i tha atyre se Shqipëria është duke luftuar krimin. Haki Çaku i raportoi zyrtarëve të Interpolit se policia shqiptare po lufton organizatat kriminale në një trajnim që po zhvillohet në Tiranë me oficerë nga vende të ndryshme për metodat e reja të hetimit kundër trafiqeve. Drejtori i përgjithshëm tha se do të ketë vetëm luftë pa kompromis ndaj çdo paligjshmërie. Shqipëria tashmë është një vend kandidat për në Bashkimin Evropian. Pozita e saj gjeografike, por jo vetëm, na detyron të ashpërsojmë maksimum luftën ndaj krimit të organizuar dhe çdo forme tjetër dhe sinkronizuar punën me organizatat policore në rajon dhe vendet partnere. Ne jemi të qartësuar dhe koshient se kjo është e vetmja rrugë në luftë pa kompromis ndaj çdo organizimi kriminal për të bërë vendet tona më të sigurta. Trajnimi disa ditor organizohet nga qendra e Interpolit dhe zyra për narkotikët dhe agjencitë ligjzbatuese ndërkombëtare në Departamentin Amerikan të Shtetit. Trajnimi ka synim njohjen e policëve me metodat e reja të hetimit, ku parashikohet përfshirja e investigimit nëpërmjet kompanive private që kanë të dhëna mbi personat e dyshuar si të implikuar në veprimtari të palishme. Reforma për lehtësimin e burokracive u shtua sot me një vendim të ri nga qeveria. Zyrtarët e shtetit nuk do të kërkojnë më individëve kopjet e tapisë së pronës apo hartat, sepse ato do të merren online në portalin i Albania. Por edhe vetë individët mund të marrin online këto dokumenta nëse ju kërkohen nga institucione të tjera jo shtetërore siç janë bankat. Po sot qeveria miratoi fondet për rehabilitimin e rrugës së Lumit të Vlorës, si dhe shkarkoi kreun e Agjencisë Kombëtare të Ushqimit. Qeveria ka nisur zyrtarisht të vërë në jetë reformën e paralajmëruar rregullatore, e cila lehtëson procedurat për qytetarët dhe biznesin. Në mbledhjen e radhës, Këshilli i Ministrave ka miratuar një vendim që thjeshton procedurat për marrjen e 3 dokumenteve të rëndësishëm të pronësisë.
Sipas vendimit të propozuar nga Ministria e Financave, kopja e kartelës së pasurisë, ajo e fragmentit të artës kadastrale dhe vërtetimi i pronësisë do merren në mënyrë elektronike përmes portalit Albania. Kjo do të thotë se qytetarët nuk do të kenë nevojë të paraqiten dhe të mbajnë radhë në zyrat e regjistrimit të pronës për të marrë këto vërtetime, por mund ta bëjnë këtë edhe nga shtëpia përmes internetit. Por ndryshimi më i rëndësishëm është se nga këtë jetutje, të tre këto dokumente nuk do të kërkohen më nga asnjë institucion publik për nevojat e tyre procedurale, pasi institucionet mund t'i verifikojnë online. Përmes këtij vendimi, qeveria thotë se jo vetëm që u kursen kohë qytetarëve, por ul edhe kostot e tyre, pasi të tre këto dokumenta deri tani kanë qenë me pagesë. Aktualisht janë mbi 1000 certifikata apo vërtetime që i kërkohen qytetarëve dhe biznesit nga institucionet shtetërore. Qeveria thotë se përmes reformës rregullatore, numri i tyre do të përgjysmohet. Veç thjeshtimit të dokumentave të pronësisë në mbledhjen e radhës, qeveria ka miratuar edhe marrëveshjen e kredisë me Fondin Saudit të Zhvillimit që i hap rrugën rehabilitimit të rrugës së Lumit të Vlorës. Kredia prej $30 milion është në terma të butë dhe përmbys plotësisht financimin e kësaj vepre, e cila po zbatohet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Sipas projektit, rruga përfundon në vitin 2020. Në total, kostoja e saj është $80 milion dhe pjesa tjetër financohet nga Fondi Kuvajtian. Ky aks, i cili nis në Vlorë dhe përfundon në Qeparo, përveç se lehtëson banorët e shumë fshatrave në këtë zonë, siguron një lidhje të re për Bregdetin e Jonit. Sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë Ngjella Gançi nënshkroi marrëveshje me Fakultetin e Drejtësisë dhe atë të Ekonomisë të Universitetit të Tiranës. Sipas Këshillit të Ministrave, procesi i shkrimit të ligjeve është një nga mjetet më të rëndësishme për realizimin e një qeverisje të mirë dhe të bazuar në parimet e shtetit të së drejtës. Nëpërmjet nënshkrimit të këtyre marrëveshjeve synohet përthithja e ekspertizës më të mirë, përfshirë atë akademike dhe shkencore, në procesin e artimit të politikave dhe shkrimin e ligjeve në mënyrë të qartë, të thjeshtë, pasqyruese besnike të vullnetit të shoqërisë dhe të kuptueshme për qytetarët. Kreu i grupit parlamentar socialist foli sot për nisjen e një aksioni të autoriteteve kundër krimit. Taulant Balla, një ditë para seancës së Kuvendit, ku do të miratohet Komisioni i Reformës Zgjedhore, tha se Partia Socialiste i qëndron ende marrëveshjes së 18 majit, ndërsa vëzhguesit vendor në raportin e tyre për zgjedhje thanë se taskforca e krijuar nga kjo marrëveshje nuk funksionoi siç duhet. 2 ditë pas deklaratës së fortë të ambasadorit amerikan, kreu i grupit parlamentar socialist lajmëroi aksion në shkallë të gjerë të autoriteteve kundër krimit. Qeveria jon ka një plan mirë koordinuar me të gjitha institucionet ligjzbatuese dhe në çdo rast që do duhet që të jetë mbështetja e Kuvendit të Shqipërisë për ndryshime ligjore në drejtim të forcimit të goditjes së shtetit kundrejt krimit të organizuar. Kjo nuk do të mungoj dhe t'jeni të sigurt që në ditë vijim, në javën vijim dhe në muajin vijim do t'jeni dëshmitar të një force goditëse të institucionit policisë shtetit të koordinuar me gjitha institucionet tjera ligjzbatuese në Shqipëri. Deklaratat Balla i brin në një dalje për mediat ku prezantoi dhe futje në rendin e punimeve të Kuvendit kodit të sjelljes së deputetëve. Hartimi i këtij kodi sjellje në vlerësimin tonë është një gur i parë nismëtar në përpjekjet e Kuvendit për të luftuar korrupsionin gjithashtu. Kreu i grupit socialist foli edhe për Komisionin e Reformës Zgjedhore që pritet të ngrihet të njëjtë në Kuvend, kur deklaroi se majoranca ende i qëndron paktit të 18 majit. Ju lutem mos hyni në çështje numrash, sepse sadokohë që dëshira jon është për të pasur një dialog konstant dhe konsensus të plot me opozitën, do të presim një propozim nga opozita. Ndryshimet kushtetuese deri në arritjen e marrëveshjes së 18 majit ndikuan në procesin zgjedhor dhe rezultatet e taskforcës së ngritur ishin larg pritshmërive. Në këtë përfundim doli koalicioni vëzhguesve vendor, të cilët publikuan raportin për zgjedhjet e 25 qershorit. Ngritja e grupit të punës ndër ministror Task Force vlerësohet si një manifestim i një shembulli tejet pozitiv në frymën e ndërveprimit institucional, jo vetëm në raport me procesin zgjedhor. Vlerësohet se për shkak se funksionet e grupit Task Force ishin një klonim ligjor i detyrave funksionale të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kuadri kohor më shumë se i pamjaftueshëm për të qenë efektiv, mungesa e instrumentave real ligjor dhe mos bashkëpunimi i treguar nga administrata publike ndaj kësaj trupe vendosën se ndërmarrja në fjalë përpos shembullit të mirë nuk arriti të ishte garante në mbarvajtjen e procesit zgjedhor.
Koalicioni vlerëson dhe mbështet nismën e dy partive kryesore për një reformë tërësore elektorale, e cila sipas tyre duhet të nisë menjëherë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dështoi për të dytën herë të miratoj një vendim që penalizon me 12 milion lek Partinë Demokratike për mos respektim të barazisë gjinore në zgjedhjen e kandidatëve në votimet e fundit. Nënkryetari Denar Biba kërkoi shkarkimin e 2 anëtarëve që munguan në mbledhjen e KQZ-s. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dështoi sërish të miratonte një vendim që penalizonte me gjob partitë politike që nuk respektuan kriteret ligjore për barazinë gjinore në zgjedhje. Projekt vendimi që po bllokohet nga 2 anëtarë të opozitës me bojkot penalizon me 12 milion lek Partinë Demokratike. Në zgjedhjet e fundit, Partia Demokratike kandidoi më pak femra se sa e kërkon ligji. Sipas kodit zgjedhor, kjo parti duhet të kishte në listat e kandidatëve 30% grana të 12 qarqet. Me rezultatin e zgjedhjeve të 25 qershorit, PD përmbush 20.10% të kuotës së përcaktuar nga ligji për pjesëmarrjen e femrave në vendimmarrje. Në mbledhjen e kësaj të mërkure, do të shqyrtojë pikërisht ky vendim, por mungesa e anëtarëve Hysen Osmanaj dhe Vera Shtiefni çoi në shtyrjen e mbledhjes. Nënkryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba, në mbledhjen e shkurtër që u mbajt, argumentoi se 2 anëtarëve të opozitës që munguan duhet të ndërprehet mandati sipas ligjit. Biba tha se këtë e përcakton neni 18 i rregullore së KQZ-s për ndërprerjen para kohës të mandatit të anëtarit, në të cilin përcaktohet se një situatë që çon në ndërprerje është mungesa pa shkaqe të arsyeshme në 2 mbledhje radhazi të komisionit apo në periudhë zgjedhore për më shumë se 5 ditë një anëtari. Partia Demokratike i kërkoi zyrtarisht prokurorisë së përgjithshme dhe KQZ-s verifikimin e 2 deputetëve të kuvendit, Aqif Frakipi i PD-s dhe Gjetan Gjetani i Partisë Socialiste. Sipas kërkesës së nënshkruar nga deputetët demokrat për 2 kolegët e tyre, ekziston dyshim i arsyeshëm se deputetët Gjetani dhe Rakipi nuk mund të kandidonin për shkak të rekordeve kriminale në shtetin italian. Demokratët e rikthehen dhe njëherë te kriminalizimit, duke i kërkuar prokurorisë së përgjithshme dhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve verifikimin e të dhënave të deklaruara në formularin e vetdeklarimit për 2 deputet, Aqif Rakipin e PD-s dhe socialistin Gjetan Gjetani. Kërkesa është e njëjtë për të 2 deputetët aktual të kuvendit, pasi sipas Partisë Demokratike ekziston dyshim i arsyeshëm se deputetët Gjetan Gjetani i Lezhës dhe Aqif Rakipi i Elbasanit ndodhen të dy në kushtet e ndalimit për të kandiduar dhe për të zgjedhur në një funksion të lartë publik për shkak të rekordeve kriminale në shtetin italian. Për këtë arsye, demokratët kërkojnë nga organi akuzës dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që në zbatim të detyrimit të parashikuar nga neniteti i ligjit për verifikimin e të dhënave të deklaruara në formularin e dekriminalizimit, të bëjnë verifikimin e plot të dhënave. Madje deputetët demokrat nuk ngurrojnë as të akuzojnë këto 2 institucione, se pavarësisht fakteve të njohura botërisht, nuk kanë kryer verifikimin e plot të dhënave. Sipas ligjit të dekriminalizimit, verifikimi të dhënave kryhet sa herë kjo kërkohet nga 1/10 e deputetëve, për një deputet apo antar të Këshillit të Ministrave përfshir kryeministrin. Edhe më herët prokurorisë dhe KQZ-s i është kërkuar verifikimi të dhënave për deputetin Rakipi, por në atë kohë KQZ tha në përgjigje për prokurorinë se ai nuk ishte në pozitat e humbjes së mandatit. PD-ju reagoi menjëherë në emër të deputetit Rakipi duke akuzuar Lulzim Bashën se dramën e humbjes së 25 qershorit kërkonte të transferojë diku tjetër, në një kohë që Aqif Rakipi është verifikuar më herët nga institucionet ligjzbatuese dhe zyrtarisht Interpoli dhe prokuroria kanë deklaruar se nuk ka të dhëna për implikimin e tij. Po njësoj, shpifje të demokratëve i ka cilësuar akuzat në adresë të tij edhe deputeti socialist Gjetani. Prokuroria e përgjithshme është vetëm hallk që mund të hetojë për të shkuarën e këtyre 2 zyrtarëve jashtë kufive të vendit dhe më thellësisht në kohë dhe në përmbajtje. Ridvan Bode, një nga firmëtarët e platformës politike që kërkon ringritjen e Partisë Demokratike, shpjegoi sot pikat kryesore të dokumentit. Bode tha se kërkohet që të rizgjidhet kryetari dhe organet drejtuese të PD-s si një rrugë për bashkim. Dokumenti do t'i paraqitet zyrtarisht Partisë Demokratike. Platformën për ringritjen e Partisë Demokratike ish drejtuesit dhe ish deputetët e saj e kanë bazuar tek zgjedhjet. Ka një dhe vetëm një devizë, bashkimin e Partisë Demokratike përmes një procesi zgjedhor. Ridvan Bode ish sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike për 16 vjet dhe një nga nismëtarët e lëvizjes, përcjell frymën e platformës kur shpjegon se me drejtimin e gabuar të partisë nga Lulzim Basha, vetëm antarësia mund të korrigjojë dhe të vendosë me votë për të ardhmen. Të bashkojmë gjithë Partinë Demokratike përmes një procesi analize të thellë, jo të orientuar dhe të diktuar, por ashtu siç e mendojnë demokratët, dhe përmes kësaj analize pastaj të ftojmë për të rindërtuar të gjitha organet drejtuese nga seksioni deri në nivelin më të lartë. Që kjo të arrihet, kritikët e Bashës të grupuar në lëvizje kanë vendosur disa kushte për mënyrën e organizimit të zgjedhjeve, por më e rëndësishme prej tyre është pika që kërkon edhe rizgjedhjen e kryetarit Partisë Demokratike.
një kusht ky që konsiderohet i panegociueshëm. Por themi për një proces zgjedhor, ne kupton që të gjitha elementet, të gjithë fazat, unë mendoj që vetë kryetarit i intereson një proces i tillë, si japi parë për të kërkuar dhe për tentuar rifitimin e kredibilitetit, të bjerrur poshtë për shkak të farsë 22 korrikut. Platforma do të paraqitet zyrtarisht dhe në organet drejtuese të Partisë Demokratike, e cila nuk ka ende një reagim, por çfarë bie në sy dhe që nismëtarët e televizjes e pranojnë është heqja e dorë nga kërkesa për fraksion. Nuk kërkojmë as fraksion dhe as përfaqësime të cilësuara. Kërkojmë që demokratët vetë ne të jemi pjesë të barabartë si çdo antar i Partisë Demokratike me të drejtën për të votuar dhe për të votuar. Dhe pastaj do të jetë vota e demokratëve që do të kompozojë atë drejtim që meritojnë vetë ata. Kreu i grupit parlamentar Televizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili, tha sot se FMN konfirmojnë se koncesionet na paraqiten si një rrezik për rritjen e borxhit publik. Vasili akuzoi socialistët se prej një viti e gjysmë kanë bllokuar nismën e LSI-s për një ligj të ri për koncesionet. Unë dhe një grup deputetësh kemi propozuar me kohë një nismë ligjore për koncesionet në Kuvendin e Shqipërisë, nismë që është bllokuar prej një vit e gjysmë nga deputuesit e Partisë Socialiste në komision, por në përgjithësi me të gjithë anturazhi parlamentar i Partisë Socialiste, ka qenë shumë i qartë, ka qenë një bllokim pasi transparenca parlamentare që ne propozonim ishte krejtësisht në të kundërt të qëllimeve që koncesionet kanë, që sigurisht kanë qenë qëllime terta, negative, me impakte absolutisht jo pozitive, historitë tilla të shumtuara me to kemi që koncesionet në shëndetësi, por dhe në drejtime tjera, dhe gjithsesi në të gjitha rastet, kjo praktika ka rezultuar seriozisht dëmsjellëse, por fondi sot na konfirmon në mënyrë të qartë të prerë që ato paraqiten si një rrezik domethënës, dhe veç tjerave mund të bëjnë që borxhi publik të rritet deri në 7%, gjë që rrëzon tërësisht edhe premtimin e programit të qeverisë për ta zbritur nivelin 60%. Deputeti i LSI-s për Parim Spahiu paraqiti në kuvend nismën e tij për miratimin e statusit të minatorit. Nisma ligjore u bë ditur komisioneve, më pas do t'i paraqitet edhe qeverisë për shkak të faturës financiare që ka. Një projekt ligj mbi statusin e minatorit i propozuar që në legjislaturën e kaluar nga deputeti i LSI-s për Parim Spahiu synon të rrisë pagën minimale për këtë kategori dhe të ulë vitet e daljes në pension. Paga e punonjësve caktohet nga kontrata e punës, por në asnjë rast projekti ligji parashikon që kjo mos jetë më pak se 200% e pagës minimale në shkallë vendi. Ndërsa sa i takon pensionit, ky të jetë jo më pak se 131% i pagës minimale zyrtare. Projekti ligji parashikon edhe rritjen e mbështetjes sociale për minatorët dhe ish-minatorët. Në industrinë e minierave në Shqipëri deri në vitet 90 kanë qenë të punësuar mbi 40.000 persona. Efektet financiare sipas zotit Spahiu do të përballohen nga shtimi i kontributeve dhe buxheti i shtetit. Për çdo person i cili do të kryejë procese në industrinë minerale në tokë, pas hyrjes në fuqi këtij ligji do të paguhet kontribut shtesë në masën 5% të pagës bruto për efekt kontributi. Kontributi shtesë paguhet në masën 2% nga punëmarrësi dhe 3% nga punëdhënësi. Diferenca ndërmjet efektit financiar të ligjit deri në plotësimin e moshës së përfituesve do të përballohen nga buxheti i shtetit. Komisioni Parlamentar i Çështjeve Sociale vendosi që projekt ligji të shkojë në qeveri për të diskutuar mbi çështjet financiare dhe vetëm pasi të vijë përgjigjja ekzekutive që kërkon rreth një muaj, mund të nisë shqyrtimi në kuvend. Në Varna të Bullgarisë janë bërë bashkë për të folur për biznes liderët e Greqisë, Serbisë, Rumanisë dhe Shtetit Mikpritës. Kryeministrat e këtyre vendeve u shfaqën në një konferencë të përbashkët ku angazhuan për forcimin e lidhjeve energjetike dhe ekonomike mes tyre. Liderët e Bullgarisë, Serbisë, Greqisë dhe Rumanisë bën së bashku thirrje për paqe dhe prosperitet në Ballkan si dhe për adherimin e Serbisë në Bashkimin Evropian. Vendet e rajonit duhet të kthehen në një shembull të stabilitetit dhe begatisë, e kjo është në interesin e qytetarëve por edhe biznesit, deklaroi kryeministri bullgar Bojko Borisov në konferencën për shtyp të mbajtur pas takimit me homologun grek dhe atë rumun Aleksis Tsipras dhe Mihaj Tudose, si dhe presidentin serb Aleksandar Vučić. Vendi i natyrshëm i Serbisë, shtoi ai, është në BE. Këtyre komentave i bëri jehon dhe shefi ekzekutivit grek. Beogradi sipas Tsipras e meriton një aderim të shpejtë, ndërsa shtoi se të 4 vendet, 3 nga të cilat janë tashmë anëtare të Bashkimit Evropian, mund të luajnë një rol kyç në zhvillimin e rajonit. Kemi vendosur jo vetëm të kemi një bashkëpunim më të ngushtë me njëri tjetrin në lidhje me fushën e energjisë, makroekonomisë dhe transportit, por edhe të përmirësojmë atë ekzistues në raport me menaxhimin e krizave, sigurinë dhe krizën e refugjatëve.
Diskutuam gjithashtu edhe mbi projekte të mëdha të përbashkëta në rajon. Nëse ato mund të realizohen duke kapërcyer kufijt, Ballkani do të tjetërsohet i gjithi. Kryeministri rumun Tudose u përqendrua tek veprimi i përbashkët në çështjet e energjisë dhe sidomos koordinimi i mirë i projekteve infrastrukturore. Vučić nga ana e tij shprehu mirënjohje për mbështetjen e përcjell nga liderët e tjerë lidhur me antarësimin e Serbisë, e shtoi se së bashku të 4 vendet ballkanike mund të bëjnë shumë për të pasur më pak probleme nga sa kanë sot. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi, tani je ti. 4 inspektorët e emergjencave civile dhe shërbimit mjedisit pyjor akuzohen për shpërdorim të tyre pas sekuestrimit të disa metrave kub dru që ishin prerë në mënyrë të palishme në Durrës. Gjatë operacionit të roja i gjelbër u shpallën në kërkime dhe 2 banorë të ishmit, ndërsa ndaj 2 të tjerëve nisin ndjekja penale për prerjen e palishme të pemëve në fshatin Rrotull. Policia sekuestroi 17 metër kub ster dhe 4 metër kub dru zjarri. Një shtetas turk po hetohet sepse akuzohet për mashtrim nga 3 biznesmen, 2 nga Shqipëria dhe 1 nga Kosova. Ata kanë marrë prej tij furnizime të pajisjeve teknologjike me defekt. Nga mashtrimi janë humbur 100.000 euro. Me premtimet për biznes, një shtetas turk nëpërmjet mashtrimit ka mundur të përvecojë mbi 100.000 euro nga 2 biznesmen shqiptar dhe 1 kosovar, por të zhdukur më pas pa lënë gjurmë. Prokuroria e Tiranës hetoi dhe dërgoi për gjykim në mungesë shtetasin turk Yasin Pekdemir për akuzën e mashtrimit me pasoja të rënda. Nga hetimet e kryera si dhe nga dëshmitë e 3 biznesmenëve të mashtruar, turku Pekdemir u silte atyre kallëpe për prodhimin e materialeve të ndryshme plastike. Por kallëpet rezultonin me probleme dhe Pekdemir u merrte sërish lek biznesmenëve për t'i riparuar apo zëvendësuar ato. Dhe pasi u ka marrë 3 biznesmenëve lek edhe për shitjen e kallëpëve, edhe për riparimin apo zëvendësimin e tyre, është dukur pa lënë gjurmë duke përvetësuar një shumë që i kalonte 100.000 euro. Nisur nga skema e përdorur, hetuesit kanë arritur në konkluzionin se kallëpët vinin qëllimisht me defekte që shfaqeshin pasi fillonte procesi i punës, për të realizuar më pas edhe mashtrimin e dytë me riparimin e tyre. Aktualisht dosja në ngarkim të Yasin Pekdemir ndodhet në gjykatën e Tiranës, ndërsa policia ka nisur kërkimin e shtetasit turk, i cili rrezikon një dënim që shkon deri në 10 vite burgim. Nëse ai nuk gjendet, atëherë procesi sipas parashikimeve të reja të kodit të procedurës penale pezullohet për 1 vit për të rifilluar më pas në mungesë të akuzuarit. Në fshatrat e njësisë Vergo në Delvin, shumë banor janë larguar ndër vite. Ata që kanë mbetur kërkojnë kushte më të mira jetese, ndër më kryesoret, ujin për pije, por edhe për vaditje. Të paktën 4200 banor në 9 fshatra të njësisë Vergo në Delvin vuajnë mungesën e ujit të pijshëm, por edhe për vaditje. Tokat kanë me djerë dhe nuk kanë sistem të kanalizimit ujtës, vaditës. To kanë bërë që njerëzit të jetojnë mjaft me kushte të vështira. Halil Çaçi nga fshati Fushvëri thotë se ka mbjell 1.5 hektara grume vresh dhe pemë të tjera frutore. Bashkëshortja e tij mësuese shkon çdo fundjavë në Sarand për të shitur pak kilogram. Unë mendoj që rruga Kari Delvin do ishte një diçka madhështore për zonën, sepse do zhvillohen zonë, do kishte mundësi që fermerët e zonës tonë të tregtonin dhe do dilte me kosto të prodhimit. Nëse ato kushte neve jemi zezë permitiv. Fshati më i largët, Tatzati, gjendet 11 kilometra larg segmentit të asfaltuar të rrugës në ndërtim Kardhiq Delvin. 32 fëmijë të kësaj zone udhtojnë rreth 2 orë çdo ditë për në shkollë. Kjo histori vajti 10 vjet që to zonat e thella si punaton janë harruar fare. Kush ka blektori, kush ka pemtari, është shumë e vështirë të transportojnë me anën time. Në fshatrat e njësisë Vergo të vendosur mbi kodrat e luginës së Kalasës kanë klim të butë dhe kullota të pasura, por në zonat më të largëta, më shumë se 70% e popullsisë është larguar dhe 80% e tokës është lënë djerë. Bashkia e Tiranës prezantoi aplikacionin Tirana Ime Outdoor. Në kohë reale aty mund të informohesh për aktivitetet kulturore, sportive, por edhe pikat e reja turistike në kryeqytet. Qytetarët e Tiranës, përveç se një aplikacioni ku mund të adresojnë problematikat e tyre në Bashkinë e Tiranës, do të kenë tani më aplikacionin e argëtimit, Tirana Ime Outdoor, ku mund të informohen në kohë reale mbi aktivitetet kulturore, sportive që zhvillohen, si dhe pikat e reja turistike në qytet. Tirana Ime Outdoor ishte një agregator që injekton një tjetër lloj pasioni për gjërat e bukura të qytetit. Jo më për hallet, për pusetat, për plerat dhe për gjithë problemet që mund të kemi me komshit,
po donim si të themi të kishim një aplikacion të qefit. Velia i theksoi se Tirana dhe qytetarët e saj kanë bërë një kthes të rëndësishme. Që për herë të parë na ka rënë numri i kafeve, edhe i bingove dhe i basteve në Tiranë. Kjo është ajo që quhet tipping point, pika e kthesis. Edhe unë nuk jam këtu që t'i hap luftë kafeve, me qëra fjala marrim goxha taks edhe nga çdo karrige që ka zënë një. Pra unë kam interes të ketë mjaftueshëm biznes dhe them zoti ju ashtofti natin të shtojnë tavolina që t'i marrin parat, sigurisht brenda limiteve që kemi caktuar, ama besoj që në afatgjat është lajm i mirë që kemi më shumë terrene sportive, më shumë këndelotash, edhe më pak pika bastesh edhe pika bingosh në Tiranë. Kryetari i bashkisë kërkon që edhe filantropia të marrë një kthes tjetër në qytet dhe biznese apo organizata të ndryshme të kontribuojnë tani në mbjelljen e pemëve dhe shtimin e gjelbërimit. Edhe një mënyrë për të lënë një emër të mirë në qytet është një investim në një qerdhe në një kopsh në shkollë që i mbaruam 2 vitet e para, por tani le të themi në një nivel tjetër të angazhimit, kështu që këtë po i quaj një lypje publike për më shumë pemë për pyllin orbital të Tiranës. Lideri i Katalonjës thot se pavarësia është çështje ditësh. Duke folur një intervistë për BBC, Puigdemont tha se me Madridin nuk kanë asnjë kontakt dhe se gjërat do të bëhen më keq nëse ndërhyjnë për të penguar shpalljen e pavarësisë. Pak pas fjalimit të mbretit Felipe, lideri i Katalonjës pohoi për BBC-n se pavarësia e rajonit autonom është çështje ditësh. Në intervistën e tij të parë që prej referendumit të së dielës, Carles Puigdemont pohoi se qeveria e tij do të veprojë nga fundi i kësaj jave ose fillimi i tjetrës. I pyetur se çfarë do të bëjë nëse ekzekutivi qendror ndërhyn dhe merr nën kontroll qeverinë katalanase, ai dha këtë përgjigje. Ky ka për të qenë një gabim që do të ndryshojë gjithçka. Aktualisht nuk ka asnjë kontakt mes Madridit zyrtar dhe administratës katalanase. Puigdemont shtoi gjithashtu se nuk është as pak dakord me qëndrimin e BE-s, që tha të hënës ajo çfarë ndodh në Katalonjë është çështje e brendshme e Spanjës. 90% e votuesve që morën pjesë në referendumi thanë po më vetësisë, megjithatë ekziston mundësia që Madridi t'ia heqë Katalonjës autonominë. Mbreti i Spanjës u rreshtua hapur një ditë më parë në krah të qeverisë Mariano Rajoyt, duke thënë se organizatorët e votimit treguan mungesë respekti për pushtetin shtetëror dhe vendosën automatikisht veten jashtë kornizave të ligjit. Monarku e përshkroi situatën si ekstremisht të rrezikshme, ndonse u shpreh bindur se vendi do ta kapërcejë këtë moment të vështirë dhe bëri thirrje për unitet. Në Barcelonë njerëzit e dëgjuan fjalën e tij, por reagimi i tyre ishte njësoj sikur mbreti të mos kishte folur. Felipe tha shumë gjëra, megjithatë nuk përmendi në asnjë moment skena tronditse të dhunës së ushtruar nga policia, gjatë të cilës u plagosën gati 900 vet, e nuk bëri ndonjë apel urgjent për zgjidhjen e ngërçit përmes dialogut. Të shtënat në breshëri që u dëgjuan nga dhoma e hotelit në Las Vegas vinin nga 23 armët e Stephen Paddock. 12 prej tyre ishin vënë në një pajisje që i bënte të qellonin pa pushim. Policia ka hedhur dritë mbi planin gjakatar që ai kishte përgatitur me çdo detaj për të shkaktuar sa më shumë